Kompania jej e ka lansuar FIFA 23, le themi sikur Lopa Boglin. Qysh e lëshë fjollin si Lopa Boglin, bra me noti? FIFA 23 është një mal, me mutë që sa he muno është me hypat mal rastis me një loj trit fecesit të pas bulum. Le të këthemi në mesjet, për fat ketë s'kam pas Netflix, nuk kam pas shka me bat, shkajt, kështu që e kanë shpik një loj, e cila e ka pas emrin, cili bërtet ma shumë. Konkurenca ka qene fort se kreativiteti as njerë s'ka mungu, po për fat mirë ose të keq, fal kompanis EA e cila ka lancuar FIFA-n, kisha është dosht me dojnë në pension. Kjo loj është vegla ma e torturuse e shekullit njësteni. Edhe pas mbi 260 orve në FIFA, besomni, jam të ditë për çka jam të folë. Okej, okay, po bëna fair, me portiera nuk un posë qash probleme, a njët aty këtu ka ndodhë, po gjithë gabojmë. Po nuk do të thotë që kategoria radhës e kanë dimu. Qysh me përshkrum brojtjen FIFA 23? Letë themi që ma efektiv është një prezervativ në merjep se sa mbrojtja në FIFA. Çdo loj në FIFA të paktën ka 5 gola, minimum. Nuk ka ndeshje që nuk ndodh një gabim për mbrojtjes. Vetë shqicione. O, nonën ja u kisha juve. Ti viktimat e kërdecit ti kanja. Apo një në p***e nëns. Qka i ki, qka i ki Nikol, gërdet, kërej ti re, fsha ta rob të larve ti mytë shatë ti re. Ani p***e nëns nuk o lidhje, sa li Berisha ashtë ta mën shqiptar. A ti edhe mi ahongër k***e nuk o lidhje. A juve tjerve, juve grekve, a të muëtra ja u kisha p***e. Muëtra ti ja u kisha p***e. Ta s***a grekin e vëcër ta s***a. Muëtrem ta s***a, në gëgjmisht p***e ta s***a. Por nuk keni fajo. Se në kote në verit, zdi ja din këto popullot ajo, në kote në verit i kini pas 400 km plash, nuk kini guxue, mu afrue, 100 metra të uji se ja u ka qirëm, të kam gji, ja u ka lidh kushit, ja u ka neh për betonit u jorri. Ju ka shti me bojt cement, me bojt malter me kuthe, derin krye, me për kudra me bojt, ja u ka nonën ja u ka re kuqet pa i ser deri i një dhi. Nuk ju kalon berber akor, nuk ju kalon supermarket akor. Ja u ka dho ka një por ka oboj ka numër 87 si kur sliqukat këty në hirshit. Edhe ja u ka dho ka 500 gram mesh në mujt për person. Nuk i një guzuas 500 e cëft qka i ka pru u... Sulmi është si lotari. Lojtarët ka një herë shëndrojë në prime Cristiano Ronaldo të vitit 2014 kundër Bayern Munich, po ka një herë shëndrojë në imbecila, me papuqe, me shami, me ka një dill... Se jo ka s***i, nonën ju ka mytu ju re kres, ju ka s'jel rezervor bëtur, ju ka re kres. Besë be, bëjshin gjinja në Shqipni, tha, peshit e cëft, kur i prujke volja, deti që i qitë kënë zolë, tha ka, pej kodrës ta me turbive që kështë shumë. O, shiqo, shiqo, sa i bukur. Qysh e kisha në grën. A, nënën ja u k***a ka dita i shfar mu të i konë venë vetë. Ja u ka k***i k***in e nëmës buk edhe uj veç. Knusin paradere, o shku ja u ka thy komt. Ja ka k***i nënën, e kam pos knus paradere, ja ka thy komt. Ska këto me sfirat. Ta palat i ka qit kotër sa bajt e nëmër. Hoj, gja jash para tyrve i ka thonë. Me bo fiskulturë se ka thonë unë ju në gjizoj 5 satelitit. Nonën ja u ka qi. P***at e nonë su qut shkut bot vlazni bashkim vitin 1967 me kinën. Tu shku, në verë me shku me i bashkimin evropian, ja qi nonën me kinë. Me macetungin. Edhe kongë janë nesën me knu p***at e nonës are vladi këne kënë këtë në herë, kur se arrej. Dhe kënë verhoj që macetungi janë si kur buka për një brumi, janë si malet legendare, rënoft e qoft dhe ke vlaznia kinezo shqiptare. A pa, dhe ishin misht... Kur njerat si një ndër pjesë të kyçet e lojës së bukur të futbollit janë me të vërtetë të rëndësishme. Aty mund të zhvillosh taktika të ndryshme, si për shembull e kemi rastin e Shqipërisë kundër Francës. Për pak, jën kanë të dhënë gol fal një taktike të kornjerit. Po në FIFA, e vetëmja mënyrë për me dhënë gol prej kornjerit, është me dhënë gol prej kornjerit. Por, vëllezrit kinez, shkani ja u s***a k***in e nëms, shkani atje të vëllaznit e ju, kini ja u s***a k***in e nëms, ja u s***a. Uar, macetungi ju ka bo budol, ja u ka pru 37 Herkuleza, i kini në ru Herkuleza, bicikla Herkuleza i kanë ru, 37 bicikla i kanë morë pekinës Herkuleza, i kanë dhëmë 289.000 tona p***, p***,
fresh prej 16 vjeqe. Po edhe këto je e ka bo peç që do me thonë kur një atë zvinë kur gjo. A bedin janë thjesht që aty. Gjdo loj në FIFA është Barcelona kundër Chelsea 2009 në Champions League. Varet cili qëllën, aje Barcelona, aje Chelsea. A referee from Norway is the strongest. Deri në 18 vjetë. Hajde nështë, hajde s***a nënë në tjekti në rrutë. Pse me i marë Herkulezat pasholja jau s***a mutrat. E keni u virginitetin e bëthës krejt pasholja bicikla të i vëzit tiron dërsa të ato mutra jau s***a. E në shkue me Suleiman Demirelin në Turki, kemi lyp papuqet ku pati lavë, se s'po kemi ka papuqet ku pati lavë na po, edhe plokat ja u ka p***i. Suleiman Demireli ja u ka p***i plokat, me nëru me papuqet ku pati lavë, pa, ne papuqet për familje. O duf dy këjshin, dy familje mu bo bashk, për me abo një onit një par papuqet kërë duf me shku në Tiron. Me aftobus, a me qim, qfar aftobusi, me Herkules. Pa, me kin, me kin qështu, me turki qështu, me grek jo shku, kanë rru p***a me kifle. Me kifle kanë rru p***a, pa. Pa, ja të rusi i kanë quë e plokat, ka 75 vjeq, a ja kini po at emisioni që kanë njerës të humbër. I shorda e p***a nëns, e Shqipnis, tha, du e kërkoj babajnë tim, biologik, tha, Zorkin. I kajta është, tha, i rusis, o, ta p***a k***in e nëns, ta Qa me thonë këtu? Një kompani sikur EA, që kombi 7 miliard të ardhura në vit, halosi ka përdit su servera cilt ka ndohel prej vitit 2010 në Ultimate Team. As vet nuk e di, besoj që e keni kuptu ku përdu me dohel ditash. Nuk ish lonë në rësë pa s*** në Shqipni. Kur erda jo p***ja non s'tjetra. O bo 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 ka unë bër vajza që 8 vite ishte vajza ime, vetëm 14 vite kur ma murë rebelën dhe nuk... Edhe di se çka po mendon. Çfarë hipokriti? Kabum, po pse pelushti FIFA kur po thosh çaj keqe? Edhe përgjigjja e mosht, skam, çka me luj tjetër. Na si fansa të futbollit, kena nevojë të paktën një herë në ditë me luj një lojë futboll, me injektu. Edhe përveç FIFA-s, s'ka kur gjë, s'ka krejt o monopol ky. As mos e përmend PES 2023. Po ka një herë duhet mu kom personi që është gotën gjysëm të mbushur. Me shurë, edhe FIFA i ka do momentet një, ani, ani, që. Kam nevoj me bona një rëfim. E di që këfë Tiranën e kena fillu, kum pas plan me vazhdu dhe në fund, po nuk po muaj. Nuk më ka rëmby kjo karrierë, diqysh nuk e kum pas si me zorë, po tregoj drejt. Kum pas qef me fillu një karrierë me Manchester United, ndoshta e filloj, që keni qef, fëtja like, shijem videon tjetër, kaloni bukur.